Rëshitjet e dhirave ka rrezikuar shëmbjen në një pallati në zonën e Selitës së Vogël pranë xhamisë. Mbi 30 familje janë evakuar nga policia e shtetit dhe ajo bashkiake, ndërsa zona vjen të jetë rrethuar për shkak se ekspertët e konsiderojnë ende një zonë të rrezikshme. Administratori i pallatit, Altin Dauti, thotë se rëshitjet kanë nisur përpara 2 muajve dhe arsyeja sipas janë punimet që po kryhen poshtë ndërtesës. Ne kemi zgjedhur kështu duke komunikuar me firmën që të merrte masat, deri në momentin që para një jave kemi bërë problem në shtet. Ne kanë thënë që këto rrezikshmërinë kanë të ulët pallatet sipër, por gjithsesi do po të lihet në këtë gjendje që ujrat, rrjedhjet, ujrat nëntoksore sipërfaqësore mund të rrezikojnë. Albert Mosafaraj është një ndër banorët e zonës që është evakuar familjarisht tek afërmit. Ai thotë se kanë bërë kërkesë më herët në institucione për këtë problematikë. Po kemi dhënë se ka lind frika para trimërisë. Pam vetë dhe shqetësimin kështu dhe na thanë dëgjuam në atë dhe se kemi guximin që të banojmë dot. Unë mora zëvendës ministrin e brendshëm. Ministri i brendshëm ngriti shtabin e emergjencave për vlerësimin e situatës. Policia ka shpallur në kërkim menaxherin e firmës së ndërtimit të këtij pallati për mos respektimin e rregullave të ndërtimit, ndërsa Bashkia e Tiranës kallëzoi penalisht ish kryetarin e komunës së Farkës, Fatbart Plakun, për dhënien e lejes së ndërtimit në këtë zonë.